Postën e kryetarit të komunës së Leposaviçit e mori rreth një vit më parë, por Lulzim Hetimi harroi të kryej disa obligime ligjore që vinë me pozitën që bart nga fundi maji të vitit të kaluar. Ai nuk e bëri deklarimin e pasurisë për të cilin pati afat 31 ditë. Në një bisedë telefonike me ATV-n, i pari Leposaviçit ishte i pa informuar lidhur me këtë proces dhe afatet e përcaktuara me legj. O pashta në erën veç zërë s'kam ditë të qikat, a ka mënësi, që tashme me deklaru? Veç për qatarë, me referendumi është me pnezetin, ndështë a jetësëm që ja, u konëse, kur që tjetër? Këtë obligim ligjor nuk e kreju as kolegu i ti, kryetari Mitrovicës së Veriut, Erden Ateç. Mirë po ndryshe nga Hetimi, Ateç nuk ju përgjigj thirrjeve të televizionit për të marrë një përgjigje lidhur me arsyet e mos deklarimit të pasurisë. Përveç dy kryetarëve nga radhët e vetëvendosjes, janë edhe 196 zyrtarë të tjerë publik që nuk e deklaruan pasurinë. Po zyrtarë nga policia e Kosovës, është një mjaft i madh i tyre, kemi disa nga ato gonat, por nuk kemi të niveli qëndror pozita drejtuese, thotë nuk kemi ndonjë ministër i cili nuk ka deklaruar, nuk kemi ndonjë deputet i cili nuk ka deklaruar, apo nuk kemi asa kanë pas kryeshefa. Numri i zyrtarëve që nuk e deklaruan pasurinë për vitin 2023 është shumë i lartë se në vitin paraprak, kur vetëm 30 zyrtarë nuk e kishin kryer këtë obligim. Nga shoqëria civile thonë se mos ndëshkueshmëria është njëra ndër arsyet pse disa zyrtarë publik e neglizhojnë këtë proces. Shohim që vullneti dhe jo përkushim serioz kanë zyrtarët për të përmbushur pra ato që i kërkan vetë ligje. Ne shohim që viteve të fundit të ndëshkushmëria ka qenë shumë e ollët saj përket këtyre rasteve për mos deklarimin e pasurisë. Normalisht kjo është edhe një indikator tjetër që këta i bën më komod. Për mos deklarim të pasurisë me kohë, deri në 15 ditë parashihet shqiptimi gjobës, ndërsa më pas ngrihen edhe kallëzime penale individuale. Ndërkajt, si pas APK-s, deri më tani asnjë zyrtar nuk është dënuar me burgim efektiv.